Juli i ruan prej 70 vitesh këto copëza letrash. Janë kujtimi i vetëm prej babait të saj, Mark Shlakut. Atje janë fjalët e tij të fundit. Amanetet që ka shkruar vetëm 2 ditë para se të pushkatohej. Mark Shlaku ishte mësues në malësinë e Pukës dhe Shkodrës, në vitet e para të diktaturës komuniste. Hey, ka kënë asimtar, ka bashkë Pukës. Shtatorin e vitit 1928, ai u nisi zakonisht drejt shkollës, ku mësonte nxënësve të tij shkrim e këndim. Nuk u kthye në dark, nuk u kthye më kurrë në shtëpi, pran dy vajzave, e pran së shoqes Angje. Ishte arrestuar si organizatori një celule të Partisë Socialdemokrate në Shkodër. Pas 11 muaj shetuesi, në 26 gusht 1929, gjykata ushtërake vendosi për Mark Shlaku dënim me vdekje pushkatim. Gjygja bon Shkodër. Kur kanë dalë për aty, se s'na kanë lënë mu taku. Kanë dalë për aty, të rëthume, ushtartë. Dhe mama ka qa mes tyne dhe e taku. Juli ishte vetëm 8 vjeç kur ju drejtua derës së kryetarit të degës së brëndshme në Shkodër, dhe dorin e vitit 1928. Vajza e vogël i lutej kryetarit të tuajsisë komuniste që ta lejonte për një takim të fundit me tatin, Mark Shlakun, para se ai të pushkatohej. Atëherë, para masi a vërë gjyqi, kam kënë 8 vjeqe. Edhe këna shku me mamë, edhe jena taku. Edhe baba aty ka thonë që kam shkru disa letra dhe i kam fut në dyshek për me rama. Edhe këna kam bo një copë metalike kështu të neqe. Edhe kur të më qërë për shkatu të të lidhë për kam. Edhe aty do të shkru emrin tem kështu që të da kish më atë letë me më gjithë. Marku e kuptoi se shpejt do të pushkatohej dhe po përpiqej të parashikonte fatin e trupit të tij pas vdekjes. Ishte dëgjuar në përbirusat e burgut tek flitej se ku kishin përfunduar trupat e shokëve të tij të pushkatuar. Ishin varrosur gropave të humbura në përmale apo buzlumejmbe. Zalli i Kirit ishte vendi që kishte dëgjuar më shpesh të përshpëritej koridoreve të burgut. Sa po binte nata, togat e pushkatimit mernin me vete të dënuarit të drejtë vendeve të ekzekutimit. Njeriu shpesh nuk e di as orën e as vendin e vdekjes. Por Marku e paracaktoi pikrisht aty fatin e trupit të tij pas vdekjes dhe po përpiqej ta informonte familjen që nëse një ditë do të kishin mundësi të kërkonin neshtrat e tij, ta kishin një informacion që do t'i ndihmonte. Për Markun, vdekja e plumbave të togës së pushkatimit nuk ishte fundi. Ajo që e shqetësonte më shumë ishte vendodhja e atyre 2 metrave katror ku do të prehej, që më shumë se sa një grop varri, për të ishin një vend i shenjtë ku mund të derdheshin lotët e të shoqes dhe fëmijëve, lutjet e tyre me spëshpërimave me zë të ulët. Ishte më tepër një pikë referimi ku mund të takohej me ta, edhe pse do të ndodheshin në dy botë ndryshme. Ishte veç një grumbull i vogël dheu dhe gurësht të rënd, por ti do t'ja lehtësonin sa do pak mungesën e ti. Do t'ju kujtonin çfarë ju kishte mësuar. Do t'i inkurajon të të mbanin premtimet, e të mos harronin nga vinin e kujt i përkisnin. Në fillim të letrës ishte destinacioni i mundshëm, e më pas të dhënat të tjera që do t'a ndihmonin Angjen për t'a identifikuar trupin. Shënoj në letrë një të dhënë shumë të rëndësishme. Një copë të neqe që e kishte ruetur nga gaveta e tij, do ta kishte të lidhur në këmbën e djathtë. Të interesohesh për eshnat e mi, me mishti një dhorë. Kam e vedi një të neqe me emrin tëmë.
Mark Slaku, u pushkatua dy ditë pasi shkroi letrën. Bashkëshortja e tij Anja mori sendet e tij të mbetura në burg. Aty gjeti copat e letrës, që janë ende sot në duart e Julit. Sa më i nga kanë lej më u, orë me marë teshët. Edhe kena shku, kena marë robët. Edhe kure ka hapë, ma më dëshiku, ka gjithë këta. Këto letrat, i kishë shkru të ato paketat të cimare. Aty janë ato dëshirat e ditë fundit, amanetet. Do kanë 17 vjetë. Po adresa e Markut për në botën tjetër nuk ishte qenë e sakt. Anja nuk mundi ta gjej dot trupin e tij në ngurët e zallit të Kirit. Regjimi nuk jepte asnjë të dhënë për trupat e të ekzekutuarve dhe nuk i lejoj të afërmit t'i kërkonin, madje as të pyesnin. Në heshtje, me kokën ulur dhe brengën e rënd mbi shpinë, mira familje si ajo e Mark Slakut duruan këtë sjellje të ulët, që nuk ishte parë dëgjuar prej mira vitesh në histori, as në rastet e pushtuesve më famkeq të trojeve shqiptare. Edhe pas rrëzimit të regjimit, askush nuk tregoi për të afërmit e viktimave të komunizmit në një të dhënë për varret e tyre. Asnjë iniciativë ligjore nuk u ndërmor prej institucioneve. Asnjë pendes nuk u erdhi prej atyre që kishin kryer krimet. Gjaku u bë ujë, e ujin e tretë dheu, kush e di se ku, që Juli me babain të mos takoheshin kurrë. Nënat, bijt, bijat dhe bashkëshortet e tyre duhet të përballonin persekutimin e egër edhe për disa dekada të tjera. Disa prej tyre u larguan nga kjo botë me peng në zemër, duke mos i gjetur dot estrat e të afërmve. Ndërsa për shumë të tjerë, si Juli, lotët vazhdojnë të derdhen që nga dita kur mori vesh lajmin për të atin, e deri sot, pas 70 vitesh, ku mollzat e njoma në faqet e një 8 vjeçare, janë shëndëruar në rrudhat e fisme të një bie që kërkon ende estrat e të atit. Janë rreth 6.000 persona të ekzekutuar në periudhën e komunizmit, dhe më shumë se 4.000 prej tyre nuk ju dihet varri. Që pas vitit 1990, shumë prej familjarve i vazhdojnë përpjeket në kërkim të estrave të tyre, duke kërmuar shpateve të maleve e buzlumenve, por vetëm pak prej tyre kanë mundur t'i gjejnë estrat e familjarve të zhdukur. Në dhjetor të vitit 2016, kur ekspertja për të drejtat e njeriut në OKB, Houria S. Slami, vizitoi Tiranën në krye të një misioni që kishte për qëllim sensibilizimin për kërkimin dhe identifikimin e të zhdukurve në komunizëm, tha se zhdukja e detyruar nuk mund të konsiderohet si çështje e së kaluarës. Është vazhdimsi e krimit, për sa kohë që vendodhja e personit të zhdukur nuk gjendet. Juli ka humbur shpresat për të gjetur estrat e të atit. Copat e letrës që Mark Shllaku i la manet familjes rëndojnë ende në duart e saj. I ka lexuar me 10 herë ato fjalë, duke u munduar të deshifrojë udhëzimet e ullësishme. Jam me lidhën sot. Kam shë dush. Dhe pa kohën kanë me. Por të ashtë një është kena pas. Por shakën tëmë, më shumë mërzit. Moj fëmit me vedi. Të lutëm të më bash halal. Gjitha vujtet që të kam qitë. Ma shumë i në për mund, se unë po tesë për atë dhe e për flamur. Më zvajta për mund. Marku e kishte pranuar fatin e tij dhe e dinte se s'mund të ndryshonte. Por brënda atyre letrave të përhinta, nuk shkroj asnjë fjalë për urrejtjen apo akmarjen. Të copa letrash janë si fragmentet e një pergamenit të lashtë, që përmban kodet për jetesën e njeriut në paqe
për një shoqëri që respekton të drejtat e gjithkujt, pavarësisht se cilës boti takon. Shpresoj që një ditë këna ka me të flejtë gjaku jenë.